nuk ka krim patriotik ose nacionalist dhe nuk ka as politik nacionaliste. Pra si që Rama ndërhyn në politikat e vëndeve të tjera, ju e mbari më në që i thot Trumpit është e keqa e njerëzimit, a këtën turpi njerëzimit, në Greqi ndërhyri me qështjen e Belerit, në Itali, në Kosovë ka ndërhyrë gjithkohës, në Serbi ka ndërhyrë, me dhe mire bënë, pra nuk ka më politika lokale. Politikat janë ndërkomtare, si shtë delë për shumë Macronin dhe thotë do ndërgoj ushtarë në Ukrajin, i kthejet Putini, e tjere tjere. Po tani, Rama për mua është lojtar i vogël që do të bëhet i madhë. Me gjitha të prapër strategjie e ti, mua asë njënga këto nuk më intereson. Mua më intereson fakti që a ishte shqetsuar dhe bënë për ditë reagime, do të thotë që vetëm ja gjithë që Ramës i djegë, dhe shqyqyr që i djegë, dhe duhet i djegi sa më shumë, nuk kuptimin që të frenohet pak në atë që po bënë, është fakti që këto probleme thuje në gjutuaj. Pra, pikrisht atë që thotë a i që le të shajemi në Shqipë, po jo në anglisht, po jo në italisht, po jo në frëngjisht. Unë them të kundër të në, le të mos shajemi a i shumë në Shqipë, le të plasi e shara në italisht, le të plasi sherri në frëngjisht. Po rrota ke pa laje në shtëpi, mo? Jo, jo, po lëri këto laje në shtëpi, jo, jo, këto janë kote. Po jo, mos janë kote, janë plot. Nuk kam më shtëpi tani. Po jo, mos janë kote, përsa kote për funksionon drejtësia. Përsa kote për të gjitha çështjet që ka folur. Po nuk funksionon, pra se të drejtësia nuk është problem. Kjo është tarve është... Po një birë si gjërave. Kjo është një shprehje... Drejtësia është drejtësi ndër amerikane. Gerda e di, kjo është një shprehje vjetër e demokracisë italiane, që në fakte përdorte për neorealizmin dhe për filmat të tjerë. Pani Sporgi thoshte, si lava në një kaza. Lava në shpi nuk nëzire në... është në favor të Ramës, po unë duhet të mbaroj. Kjo është shprehje populore shqiptare. Nuk lidhet kjo e politikën, mo. Fara. Se tani edhe robat Ilan Gruaja, po ta themë mund këshu që shprehje populore shqiptare do i dhe në gratë. Po këshu e kemi, jo, Ilan Gruaja. Pra, zyqja brënda në shpi, jo në lagje. Inder atër. Kush inder robat në balkona që me që? E po tani, që do e bëjmë bisetën tani? Koti. Je mësë do bëjmë koti, dhe bëjmë ploti. Una është me që nga digjo shqiptar dhe kryshë televizion publik dhe është demokratik. Po mirë është që... Dhe mua më shion shumë të korrigjoj. Mendimin e njerëzve që duan... Jo, jo, është mendimimi lirë, po tani do ma orientosh dhe mendimin ti. Tani ti të më thua shumë më mirë të shajmi italisht, po kësh mendimin të shajmi shqip. Kësh mendimin, pra. Bresun dhe e shara në shqip, kështë reflektuar italisht. Jo, e kundër dasht. Edhe sondaj që kështë e bërë, kështë e bërë një televizion, që ka që mbeti e me Ramës, me tatimet e Ramës. Dëgjo. Edhe analistët që u morën, dhe shdo alloj autoritari në botë, nuk rëzohet do të kur nga shqiptarët. Nuk rëzohet do të kur nga shqiptarët. Autoritari Rama shqetësohet vetëm kur sharjet janë në gjithë huaj. Dhe unë prandaj them që le të urojmë, që sharjet, kritika do me thënë, të jenë në gjithë huaj në kuptimin që dhe Rama të shqetësohet. Se po doli Berisha nga balkoni dhe ne dhe ti këtu në emision, ati asyun gjemë këm fare. Të kjo që thua ti, dakord, mund t'jemi në lidhje me gjuhën. Po nga jo qëfar, dëmën, nëse shqetsohet kur fletë raporti i Departamentit Shtetit. Raporti i Departamentit. Apo një raport tjetër i rëndësishëm, që në fakt nuk fletë me palavra, po fletë me fakte konkrete. Kjo është një gjë dhe të shqetsohesh për këtë në gjuhë huaj e shumë mirë. Po. Pastaja, kur vjen puna tek Rai, apo tek Bildi, apo tek Kudjun, qoft edhe Le Monde, apo të tjerë, të cilët vinë në Shqipëri dhe ndonjerë janë edhe përtacë të mënyrën se si e bëjnë gazetarin, këtu pastaj fillon, duhet të shqetësohen dhe për këta që flasin, do më dhe në kur marrin let e let gjërat këtu në kafenet e qytetit. Po si mori let, a i nëzori dha intervista. Po jo, Marian, ne pa verën e parë, kur erdhen përsërin e parë të telenovelës, shkuat e këshpja verisë të forën intervist. Po mi përmi, tani drejtësia në Itali, e disi ka funksionuar, drejtësia në Itali dhe mafia në Itali, unë poshtë, vetëm sepse kishte pentito. Dhe këta ta një që thonë, Ameta e shpiti, edhe një një situatë këtë, curi, është një loj pentito, folën me gazetarë, edhe Beketi është një loj, folën me Falkone dhe Salë Gjyqit, nuk fleta i me Falkone, se Falkone e mere qënë dhe vëndi. Po edhe një një një, pentito dhe Itali, folën me gazetarë, folën me Falkone, edhe me Falkone, edhe me gazetarët, folën me Falkone, ka dhënë intervista dhe nga Burgu, folën me Falkone, pasi folën me Falkone. Po që me Falkone, po kush është Falkone? Zotria që është pentito, të vidhe të flasim e dumanin, më bukaj që është gjitha jo gjëja. Po le të flasim, po të vipër, flasim e dumanin. Po se nuk do, më të ri. Tani pjesa është këtu që me që ikën dhe fshjet... Mos e fshe djelin me shosh. Po që më fare. Po e fshe, pra po ma manipulon... Unë po them, Ametaj, dhe pse është i korruptuar për mendimin tim,
Është pentito, thua. Është pentito. Po pse është pentito? Po sepse del. Është aratisur. Se shpi. Jo, del dhe akuzon. Edhe kur akuzon e thojën e vogël. Po ç'rën si ka tani mund të kërkojë vetëm ç'i akuzon më. Po lutem këto do merr. Po jo me akuzon vetë. Është atomin e kë. Po pra shtur pra shtur. Është atomin e kë. Turp dhe për Ramën, ë? Me kë ka bashkëpunuar? Turp i madh. Po jo, po se vjen bot Ramën si kusht e heroi. Po ç'a thash? Prandaj të dënoncoj Ametaj, po, mafiozët në zyrën e Ramës, kur ai ka qenë krye mafioz. Po shqyr, pra shqyr. Po ku shqyr, më bla, ku shqyri këtu? Po le të jetë krye mafioz. Po se dimne. Edhe Spaku po heton. Jo, jo, po duhet ta marrë vesh. Edhe këto që ka thënë vesh, bota. Kush ta marr bota? Bota, bota. Po pa, kjo është tutje. Mos u bëni si Marigoja. Si Marigoja. Se ti po funksionon drejtësia. Marigoja thotë u bubu bota. Un po them me kundërta. Sa më shumë ta marrë vesh bota, jo se ka marrë vesh më. Po sa më shumë të diskutohet problemi i Shqipërisë ndërkombëtarisht. Do të shoh Shqipëria. Po, aq më fort bëhet Serbia e Greqisë. Jo, jo. Bëhet ato. Po drejt. Edhe Serbia i pikërisht shua. Po edhe Serbia e Greqisë nuk do të ndodhë ndonjë gjë. Një sekondë, një sekondë. Ndryshimi bëhet nga jashtë apo nga brenda? E kam avokatin tani. Nga jashtë. Nuk ma do mendja që Rai 3 e ka bërë këtë shërbim që të forcojë Greqin nga një anë dhe Serbin nga ana tjetër. Po ne pse na lufton? Asnjë diktaturë s'bie nga brenda. Po pse kanë dorë që bien diktatura nga brenda? Po mirë më vjen edhe ne diktaturë. E kam edhe donë. Po atëherë themin e pse i nxjerr gështenjet me duart tona, ç'kemë ne? Sepse ne u futëm aty. Ç'kemë ne?